Angel e dashur, duke qënë se tashmë gjysma jote është DJ, ke menduar që t'ja menaxhosh një çik këtë famë? Qas do t'ja menaxhoj tani? Qas do t'ja menaxhoj tani? E di që unë kam pasur shumë qef të bëhesha DJ para ca vitesh, e kisha kështu si ëndër, e di që e ke menduar, po është nice. Po nuk ndodhi kur, nëse ti menaxhoj, çfarë ti menaxhoj? Ka menaxherët e vet që merren me pjesën profesionale të ti. Sigurisht që unë si një person që kam ide brillante vazhdimisht jam munduar t'i jap ide, që kur kam qenë brenda i thoja që kur dalësh bë këtë, bë atë. Dhe normale që një njeri si puna ime ose nëse ke një partner si puna ime nuk ka se si të të lërë rehat te kjo pjesa. Rush është çdo natë në fundax? Dhe njëherë për çfarë punë po flas? Në punë pra me. Çdo natë. Taksi po çdo natë në punë. Po pas pune, çfarë punë bën? A pse e kisha për punën e DJ-t? Jo, për punën e DJ-t nuk është donat. Nuk është donat. Jo, mendova me ndalin nga Big Brother dhe kaq zënë sa jeni, edhe me idenë që keni më shumë ftesa për të qenë. Po patjetër, patjetër. Në neje të mdhaja. Patjetër. Te neje të mdhaja, po te neje të mdhaja. Apo janë disa që nuk janë. Ish Big Brother. Bëhet apo Angel me Elajtin. Me kë je bërë këto kohë të fundit? Me Dagzin. Përveç pra. Me nejat e Dagzit janë zemra, se s'kam që të bëhem me tjerët për nejat e Dagzit. Unë nuk është që kam qenë prezente këtë gjitha nejat e mundshme, se po e themi nejat tani këtë gjitha këto eventet që janë bërë. Kam qenë të një dy që i kam parë si më të rëndësishme për qenë dhe që kam pasur dhe dëshirë vetë që t'jem. Pasaj kur kemi dalë, herë të tjerë kemi dalë për kënaqësinë tonë, kur Dagzi nuk ka qenë në punë dhe kemi dalë me shoqërinë e tij, me miqtë e tij. Nuk mendoj që këtë dy javë shon duhet ta kaloja me ish banorët, se mendoj kam kaluar mjaftueshëm kohë me ata, 4 muaj. Mendoj që duhet të rikuperoja me njerëzit jashtë, të njëja pak miqësinë e Dagzit, Dagzi miqësinë time. Nuk mendoj që ishte ata aty kë keni miq. Edhe pse ndoshta nuk jeni të nga ish banorët. Unë nuk mendoj që kam armiq nga ata, në sensin që nuk kam asgjë armiqësore me asnjë prej ish banorëve. Sigurisht kam folur, si kam thënë, kam folur me Semin, kam folur me Ariolën, me Benin. Kam folur është një gjë, edhe jam takuar dhe po rri është një tjetër gjë. Po ja Benin për shembull, u takum dje, okay, nuk kemi pasur kohë sepse Beni ka nisur punën. Besoj të gjithë e din, është me xhirime, është me angazhimet e veta. Me Semin gjithashtu, Semi ka qenë angazhuar me muzikën, por e kemi lënë me Semin që të bëjmë një trip të shkurtër për në Kosovë, të dyja. Ariola gjithashtu ka qenë zënë me impenjimet, jo më larg se sot folëm për pjesën që me shumë gjasa mund të jemi një nga puntatat në Portokalli. Kështu që i kemi kontaktet, i kemi, okay. Sigurisht që jemi në kontakt me njëri tjetrin, duke parë dhe duke ditur se çfarë po ndodh me jetën e gjithë secilit në një farë mënyrë apo me arritjet e momentit që kanë, por nuk ka qenë momenti që ne të shpenzojmë orë të tëra sërish me njëri tjetrin. Ndoshta në një fazë të dytë ne mund të ridhim Big Mamën, e kam takuar normale. Mirë, kuptova që nuk është se të kam marr malli shumë për ish banorët, po a ka ndonjë gjë që të merr malli shumë për gjithë jetesa në Big, për gjithë rrugtimin tënd? Më merr malli mua, nuk është që unë e kam përjetuar si një makth realisht izolimin, domethënë nuk ka qenë i lehtë, ka qenë shumë i vështirë, ka ato problemet e veta. Sot madje po habitesh në ca njerëz, i thash fazat e para të izolimit vijnë me humbje kujtese, domethënë fillon humbet memoria, në shtetë me ajo ishte e tmerrshme, ajo po ishte domethënë skandaloze, kurse unë jam një person që jam mësuar të rimbyllur dhe në shtëpi dhe në Tiranë kur isha, domethënë po, ne mbajmë po, nga intervistat po bashk. Që ndodh që unë mbyllem dhe rri në atë qetësinë time, vetëm ajo gjë që më mungon aty brenda ishte fakti që isha vetëm. Jo, më mungon të isha vetëm. Dhe sigurisht një gjë tjetër që më mungon, e kam thënë aty brenda që do më mungonte nga dhoma nga shtëpia, është dhoma rrëfimit. Sa aty rrëfehesh. Është dhoma rrëfimit. Të gjitha të vërtetat aty. Jo, nuk është vetëm puna e gjitha të vërtetat. Të rrëfehesh na kenë të dyjave këtu. Kur të duash, rrëfeu këtu para lajë rrëfeu dash me një kafe turke. Kemi kaluar shumë mirë sepse dhoma rrëfimit ka gjithë peshën. Vinte sot me një kafe turke. Pardon my friend.